Ukraina, si të shpresojnë që paketa amerikane ndihmës e miratuar nga dhoma e përfaqësuesve të mbërrinë në Ukrainë sa më shpejt. Presidenti Zelenski deklarui se ekipi i tij po bën gjithçka për të siguruar suksesin e paketës në fjalë, duke nënvizuar se ajo përmban pikërisht atë që u duhet ushtarëve Ukrainës. Cë qas mish politikë me rishnjë. Koha mes vendimeve politike dhe shkatërimit të armikut në vijën e frontit mes aprovimit të paketës dhe forcës së ushtarëve tan duhet të jetë sa më e shkurtër dhe forca duhet të jetë e tillë që të mund të ndryshojë seriozisht situatën në terren. Nga ana e tij, Kievi ka deklaruar se armët për të cilat ka më shumë nevojë janë raketat Tokajer dhe predhat e artilerisë. Pas këtyre vijnë sistemet mbrojtës ajrore dhe avionët luftarak. Votimi në Senat i paketës me vlerë 61 miliard dollar është planifikuar për të martën.